Bashkimi Evropian i bëri thirrje sërish Serbisë që të përmbahet nga fillimi i lidhjeve me Rusinë, duke nënvizuar se një gjë e tillë bie ndesh me aspiratat e Beogradit për integrim në blok. Ne e dim se në emër të kujt flet Vulini, sepse presidenti i Serbisë, Vučić, ka ritheksuar qëllimin strategjik të Serbisë për antarësim në BE. Kjo të thotë se pas agresionit të Rusisë ndaj Ukrainës, nuk mund të vazhdojnë apo të forcohen marrëdhëniet me Rusinë, sikur të mos kishte ndodhur asgjë. Pra presim nga Serbia që të përmbahen nga forcimi i këtyre marrëdhënieve dhe presim nga të gjithë anëtarët e qeverisë së Serbisë ta ndjekin qëllimin e integrimit në BE, tha se dhënësi Bashkimit Evropian Peter Stano. Mesazhi bëhej ndaj Beogradit mbërriti vetëm një ditë pasi zëvendës kryeministri Serbisë Aleksandar Vulin takoi presidentin rus Vladimir Putin. Vulin i tha Putinit se Serbia është një aleat i Rusisë që kur nuk do të vendosë sanksione kundër Moskës apo të antarësohet në NATO. Takimi i Vulinit me presidentin Putin ndodhi pak pas vizitës së presidentit francez Emmanuel Macron në Serbi. Aleksandar Vulin, ish shefi shërbimit të fshetë serb, vazhdon të jetë në sanksionet amerikane.